roli i Turqisë dhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Sirinë e nesërme, cili do të jetë? Turqia ka një rol të jashtëzakonshëm. Turqia është në këtë, po themi, në këtë objektiv strategjik të saj është në përplasje të drejt për drejt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi të dyja këto vende, pavarësisht faktit se janë dy vendet NATO-s, janë vende të cilat mbështesin aktor. Ata të cilët mbështeten nga Izraeli, por që të mos dali Izraeli, dalin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ato që njihen si PYD, Unioni Demokratik, dhe njësitë e mbrojtjes popullore, YPG, të cilat bashkëpunojnë me PKK-n, pra pjesa veri lindore në trekëndçin Al-Hasaka, Deir ez-Zor, Raqqa, në të gjithë lindjen e lumit të Eufratit, mbështeten nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por këto janë një sasi e madhe forcash të cilat kanë marrë pjesëtarë të cilës kanë marrë pjesë në sulme të tmerrshme terroriste në territorin e Turqisë. Sulm, nëse ju kujtohet edhe muajin e kaluar tek një nga uzinat kryesore të aviacionit shumë të rëndësishëm strategjik të Turqisë. Dhe Turqia është e vendosur për të zhvilluar kontrollin e kësaj zone, e këtij territori 910 kilometër në trekëndçin Alzas, Jarablus, Manbij dhe Albap, që do të thotë ka investuar 10 milion dollar duke mbështetur brigadat turko-siriane dhe së dyti duke dislokuar një sasi të madhe të forcave turko-siriane. Dhe këtu për ta përmbyll, ju sjell në vëmendjen tuaj 3 operacione shumë të suksesshme të Turqisë për të zhvendosur, për ta prish pra këtë lidhje kontroll territori nga forcat kurde, operacioni Mburoja Eurofratit në 2016, operacioni Dega Ullirit në 2018 dhe operacioni Pranvera e Paqes në 2019. A ka rrezik që Izraeli të goditet nga Siria, zoti Demiraj, edhe pas rënies së Bashar al-Assad, Izraeli nuk i ka ndalur bombardimet në territorin sirian. A ka rrezik të ndodhë dhe kundërta? Izraeli vazhdon në të njëjtën linjë si në Gaza, me genocid, me shkelje të ligjeve ndërkombëtare, me pastrim etnik dhe me vazhdimin e sulmeve si në Liban, pra në vrasje në një mas të madhe të civilëve, pavarësisht se pretendon që është duke targetuar Hezbollahun. Është e papranueshme dhe nuk po e them unë, po e thot vetë presidenti Macron dhe një sasi dhe një numër shumë i madh krerësh shtetesh të cilët kundërshtojnë qasjen e Izraelit, e cila ka marrë në kontroll atë që quhet si buffer zone në lartësitë Golan, ka marrë kontroll qytetin Quneitra, nga e cila e ka dhe prejardhjen familja e Abu Mohamed al-Gjulanit, i cili ka premtuar që asnjë fuqi botërore, asnjë perandori nuk ka arrit marrë në kontroll territorin e Sirisë. Të gjitha të cilat kanë tentuar për ta pushtuar, në fund janë shkatëruar. Unë besoj që kjo qasje, shkatërimi i gjithë sajteve, i forcave detare, ajrore, fabrikave kimike është një lajm shumë i mirë sepse ato mund binë në dorën e xhihadistëve. Dhe pa diskutim që kam shtetin e gjithë perëndimit, por shkatërimi i gjithë forcave të armatosura, edhe sulmet e vazhdueshme, marrja në kontroll të territorëve, marrja në kontroll e territorit është e papranueshme dhe po përballet me kundërshtimin jo vetëm Turqisë, po të gjithë vendeve perëndimore dhe në mënyrë të veçantë vendeve arabe. E qartë. Ju falenderoj shumë zoti Demiraj. Kënaqësi t'ju dëgjonim. Ju falenderoj.